Vllaznia Universiteteja e Krajovës është dueli I parë I turit të dytë të Conference League, ndeshje kjo që zhvillohet mbrëmjen e sotme në stadiumin Loro Buriçi. Në pritje të kësaj sfide, skuadra rumune ka mbërritur në qytetin e Shkodrës pas ditën e djeshme dhe pak pasi janë sistemuar në hotel përfaqësuesit I Universiteteas të Krajovës, trajneri Lazlo Balint dhe mbrojtës Paul Pap janë paraqitur në sallën e konferencave të shtypit të stadiumit Loro Buriçi. Për të folur për prakndeshjen me Vllaznin, ndërkohë që menjëherë pas konferencës kanë zhvilluar seancën e fundit stërvitore në Loro Buriçi. I pari që ka folur në konferencë ka qenë trajneri I skuadrës rumune Lazlo Balint. Një ndeshje e rëndësishme për klubin, për grupin e lojtarëve, por çdo ndeshje në Kupën e Evropës ka një veçori të ndryshme nga ato të kampionatit. Nuk lejohet të bësh hapa të gabuar. Jemi të përgatitur në të gjitha aspektet. Përvoja sezonit të kaluar me Laçin nuk ishte e këndshme, një kujtim I trishtuar, por nuk duhet të mbetëm në të kaluarën pasi janë nxjerrë mësime. Duhet të administrojmë mirë gjithçka në grup. Ndaj do të spikat cilësia individuale, sepse kemi lojtarë të cilët mund të bëjnë dallimin dhe shpresoj ta shohin aspektin e rezultateve. Ne përpiqemi të imponohemi që në duelin e parë. Jemi të informuar mirë për kundërshtarin, atmosferën dhe temperaturën. Por këto gjëra duhet I kompensojmë me motivim dhe vendosmëri. Ne kemi informacione për kundërshtarin, kemi bërë një analizë, do të ketë një tifozëri që do ta inkurajojë ekipin e tyre. Shpresoj që ne të kemi mundësi ta përdorim këtë armiqësi në favorin tonë. Falenderojmë tifozët tanë që kanë ardhur në numër të madh me ne, në një distancë të gjatë dhe në temperatura të tilla. Temperatura care va fi. Pas trajnerit Balint ka folur edhe mbrojtësi Pap, I cili e ka cilësuar një ndeshje të vështirë për balljen me Vllaznin e Shkodrës. Të gjithë e dimë që na pret një ndeshje shumë e vështirë, me një kundërshtar të mirë, por shpresojmë të bëjmë një ndeshje të mirë dhe të marrim një rezultat pozitiv. Ne përgatisim çdo ndeshje për fitore. Nuk duhet të mendojmë më për ato ndeshjet me Laçin. Jetojmë në të tashmen dhe mendoj se kemi nxjerrë mësime. Mendoj se I bëm mirë detyrat e shtëpisë për këtë ndeshje. Do të jetë një atmosferë armiqësore, por na pëlqen presioni, na motivon, na vjen mirë që ka shumë shikues në stadium. Sperojmë se do të komitemi aq dreshtë.